Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Për shkak të krizës së koronavirusit, ky emision është regjistruar paraprakisht dhe jo në studio. Fillojmë me lajmet. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump thotë se do të ndalojë përkohësisht imigracionin për shkak të koronavirusit. Me anë të një komenti në Twitter, presidenti e quajti shpërthimin e koronavirusit sulm nga një armik i padukshëm dhe përmendi nevojën për të mbrojtur vendet e punës për qytetarët amerikanë. Në muajin mars, administrata Trump mbylli kufijt me Meksikën dhe Kanadan për udhëtimet jo thelbësore, si dhe ndaloi hyrjen e çdo shtetasit të huaj që në 14 ditët e kaluara ka qenë në Kinë, Iran apo vendet e Schengenit. Ndërkohë, eksperti kryesor amerikan i sëmundjeve infektive, Anthony Fauci, paralajmëroi protestuesit që nuk po përfillin urdhrat e guvernatorëve për të qëndruar në shtëpi, duke thënë se vendi nuk do të rrimë këmbët dot ekonomikisht pa u vënë nën kontroll koronavirusi. Në disa shtete amerikane, ditët e fundit ka patur protesta në rrugë kundër guvernatorëve të këtyre shteteve. Demonstruesit kërkojnë një lehtësim të kufizimeve që kanë mbyllur bizneset dhe kanë çuar në pushimin nga puna të 22 milion njerëzve. Administrata Trump thotë se disa pjesë të vendit janë gati të fillojnë një kthim gradual në normalitet. Presidenti Trump përshëndeti punën e administratës së tij për testimet në masë që po bëhen në të gjitha shtetet amerikane. Komentet e tij vijnë ndërsa disa guvernatorë nga të dyja partitë politike thonë se u mungojnë furnizimet për testimet që u duhen dhe paralajmërojnë se mund të goditen nga një valë dytë infeksioni, pasi sëmundja mund të përhapet nga njerëzit pa simptoma. Presidenti Trump lavdëroi punën e bërë nga administrata e tij për testimin e gjerë, ndërsa guvernatorët e disa shteteve I kanë hedhur poshtë këto vlerësime. Presidenti I ka krahasuar vazhdimisht ditët e fundit shqetësimet e guvernatorëve për mungesën e aftësisë për testime me ankesat e mëparshme të shteteve se nuk ishin respirator të mjaftueshëm për të përballuar parashikimet e qeverisë federale për individët që do të shtroheshin në spitale. Hundreds and hundreds of labs are ready, willing and able. Qindra laborator janë të gatshëm dhe të aftë. Disa prej guvernatorëve, si për shembull guvernatori nga Marylandi, nuk e kuptoi mirë listën. Ai nuk kuptoi shumë atë që po ndodhte. Mendoj se tani do ta kuptoj. Është shumë e thjeshtë, por ata kanë një kapacitet të jashtëzakonshëm dhe shpresojmë të jemi në gjendje ta ndihmojmë atë. Ne do të punojmë me ta dhe me të gjithë guvernatorët. Guvernatori republikan I Marylandit, Larry Hogan, tha se ai kishte kontaktuar të gjithë laboratorët në shtetin e tij që ishin në listë, por disa prej tyre janë federal dhe nuk mund të përdoren. Shtëpia e Bardhë thotë se kjo do të ndryshojë. Shteti I Marylandit njoftoi se mori një dërgesë të madhe të testimeve nga një kompani në Korenë e Jugut dhe përfundimisht ka rritur kapacitetin e testimit në shtet me 500.000 teste. Ekspertët e shëndetit publik thonë se vendi duhet të rrisë në mënyrë dramatike infrastrukturën e tij të testimit nëse do të mbështesë me siguri kufizimet dhe do të rihap bizneset pa rrezikuar një sulm të madh me infeksione. Zyrtarët e administratës kanë këmbulur se Shtetet e Bashkuara aktualisht kanë kapacitet të mjaftueshëm testimi për të zbatuar me siguri fazën e parë të një plani që ata publikuan javën e kaluar për filluar një kthim të ngadaltë në normalitet. Ata kanë argumentuar se shtetet mund të bëjnë 2 fish më shumë prova se sa tani nëse do të përdorin të gjitha pajisjet në të cilat tashmë kanë qasje. Presidenti tha se negociatat e fundit në Washington për fonde shtesë të një programi shpëtimi për bizneset e vogla ende vazhdojnë, por pret një votim këtë javë për miratimin e tij. Presidenti Trump gjithashtu foli për shtimin e rezervave të naftës në Shtetet e Bashkuara, pasi çmimet e saj ranë nën zero të hënën, shifër e paparë ndonjëherë nga koma ekonomike e shkaktuar nga pandemia. Koronavirusi I ka dhënë një goditje të rëndë sektorit global të naftës, me ndërprerjen e lëvizjeve fizike dhe turizmit ka patur një rënje drastike të konsumit të karburantit, duke bërë që depozitat të mbushen dhe çmimet të bien nën zero. Kjo situatë, thonë analistët, do të godasë investimet dhe vendet e punës në këtë sektor. Çmimet e naftës shkuan nën zero të hënën si rezultat I pandemisë që I ka detyruar njerëzit të mbyllen në shtëpi dhe të ndalin aktivitetet rëndësishme konsumi. So we've had oil demand collapse.
Ka pasur rënje të plotë të kërkesës për naftë. Askush nuk ngjet makinën, askush nuk udhëton me avion. Ka ofertë të tepërt, askush nuk po e shfrytëzon këtë sasi nafte, thjesht mbahet në depozita, por edhe kapaciteti depozitues nuk është i pafund. Aktualisht çmimi i naftës ka shkuar negativ. Kjo bëri që presidenti Trump të njoftonte mbrëm planet e qeverisë federale për të blerë naftë për rezervat kombëtare. Po mbushim rezervat strategjike të naftës, kemi në plan të blejmë deri në 75 milion fuqi. Do t'i mbushim fare, për herë të parë në shumë kohë rezervat do të mbushen dhe do ta marrim naftën me çmimin e duhur. Analisti i sektorit mbajtëse nuk mund të ndalet lehtë. There is simply too much supply and not enough places. Kemi kaq shumë sasi e nuk kemi vend ku ta mbajmë. Tani po i paguajmë kompanitë e shitjes së karburantit që të vinë ta marrin. Masat e izolimit social pritet të vazhdojnë edhe për disa javë dhe analistët besojnë se goditja për tregun e naftës do ndjehet thellë. So like other aspects of the US economy, the oil business is going to Biznesi i karburantit po kalon një periudhë shumë të vështirë nga këto çmime të ulta. Kjo do të sjellë ulje investimesh dhe shkurtim të vendeve të punës së paku për një periudhë. Zakonisht konsumatorët entuziazmohen nga çmimet e ulta të karburantit, pasi sjellin udhëtime me kosto të leverdishme, por në këtë situatë rënja e çmimeve nuk vlen për askënd, thot Burkhardt. So it's difficult for anyone to take advantage of these low. Është e vështirë ta shfrytëzosh këtë rast kur kanë rënë çmimet e naftës, pasi askush nuk po ngjet makinën, pra nuk kanë si blejnë karburant. Askush, thot ai, nuk po del i fituar. Qendra mjekësore Montefiore në Bronx të New Yorkut do të nisë shpejt provat klinike me plazmën e marrë nga pacient të shëruar për trajtimin e të sëmurëve me koronavirus. Në një intervistë për Zërin Amerikës, Ervin Mazniku, përgjegjës për provat klinike në këtë spital, bën një vlerësim të mënyrës se si sistemi shëndetësor amerikan u përball me pandemin, nga problemet me pajisjet mjekësore tek mungesat e testeve në shkallë të gjerë. Me zotin Mazniku bisedoi kolegja jon Menada Zaimi. Zoti Mazniku, cili është angazhimi konkret i spitalit tuaj lidhur me menaxhimin e situatës së krijuar nga COVID-19? Qendra spitalore Montefiore, ashtu si dhe shumë spitale të tjera në shtetin e New Yorkut dhe specifikisht në qytetin e New Yorkut, është nga publike të shtetit New Yorkut. Nuk mund t'jap shifra më saktë në lidhje me këtë pjesë, por di që në spitalin Montefiore domethënë është kthyer kryesisht në spital që merret vetëm me trajtimin e pacientëve me COVID-19. Çfarë po eksperimenton spitali juaj në këto momente? Departamenti i prova klinike të sëmundjeve infektive ka qenë përfshirë me prova klinike sa i përket aplikimit të remdesivirit, një antiviral me spektër të gjerë, intravenoz, që përdoret faktikisht në mënyrë pra compassionate use pra, tek pacientët e sëmurë me COVID-19. Rezultatet kanë qenë pozitive dhe vlen për të përmendur që këto rezultate pozitive që janë nxjerrë paraprakisht, pra pasi nuk janë të përfunduar ende, përputhen me ato të provat të tjera klinike që janë zhvilluar në vende të tjera të botës, kështu që shpresërisht do të ketë një përfundim pozitiv sa i përket aplikimit të medikamenti si terapi përfundimtare të aprovuar nga administrata amerikane e ushqimit dhe medikamenteve. Përpara disa ditësh, domethënë kemi pasur një kërkesë nga ana e tyre në mënyrë që dhe departamenti jonë në prova klinike kardiovaskulare të merrte pjesë si situatë shërbim mbështetës sa i përket ofrimit të resurseve njerëzore dhe kapacitete për përpurim dhe mbledhje të dhënash. Jemi në pritje për të angazhuar në një provë pra klinike që mund thuhet në përdorimin e plazmës konvalescente ke pacientët e prekur nga COVID-19. Shpresoj që të fillojë së shpejti. Zoti Mazniku, kjo krizë e shëndetit publik duket se soli në vëmendje një problematikë të madhe siç ishte ajo e mungesës së pajisjeve mjekësore. A shihni fajtor në një situatë të tillë apo përmasa e krizës mund ta justifikojë edhe dobësinë e sistemit? Duhet të themi që për hir të vërtetës, Organizata Botërore e Shëndetësisë u shpreh me shumë vonesë sa i përket deklarimit se pandemi globale të COVID-19. Sigurisht ka pasur mungesa, ka pasur mangësi, po nga ana tjetër duhet të kemi konsideruar diçka tjetër që shifrat
nuk kanë qenë ato të cilat ishin të parashikuara që në fillim. Nuk parashikoi pra përdorimi i mirë av ventilatorëve në qytetin e New Yorkut, një numër shumë i madh i të shtruarve në spitalet e New Yorkut dhe një numër akoma dhe më i madh i fataliteteve. Kështu që ka pas, si thua, një mospërputhje të dhënash nga ato të parashikuarat te ato realet, po ndërkohë që edhe mangësi ka pasur, po ajo që thoni ju është e saktë, ka pasur mangësi. Për sa i takon çështjes së testeve, edhe mbi këtë çështje ka pasur mjaft debate. A mendoni se ato janë të përhapura gjërësisht? Po për një arsye time posterior lidhur me këtë çështje, nëse testat kishin qenë të shumë numërta, të përhapura në mënyrë masive, do kishin një numër më saktë të prekurve, do të ishin një numër të saktë të personave me imunitet të caktuar ndaj patologjisë, dhe duke pasur numra të tillë, si pika referimi, shëndeti publik do të ishte më në gjendje që të përballonte, si thua, dhe nga ana tjetër të merrte masa për të parandaluar përhapjen edhe më të madhe të COVID-2-shit. Vlen për të mërë fakti që testimi nuk është kryer në nivelin e dur. Zoti Masniku, si mendoni ju me çfarë ritmesh po hecet të rizhvillimit të një vaksine të re? Duke bërë një retrospektiv, hapësira kohore që është dashur faktikisht për prodhuar një vaksinë ndaj patologjive, ndaj epidemive që kanë ndodhur në të kaluar, ka shkuar nga 12 deri në 18 muaj. Kështu që edhe në këtë rast nuk besoj se do të jetë më shpejt se kaq. Ajo që shpresoj shumë është që të ketë një terapi efektive përpara prodhimit të vaksinës. Terapia efektive do jetë ajo që do të jetë, si thua, më shpejt përkundër prodhimit të vaksinës. Një diskutim tjetër ka qenë lidhur me çështjen e trajtimit të pacientëve të prekur nga COVID-19 me ilaçin që trajton malaren. Duket se është presidenti Donald Trump i cili e nxit më së shumti këtë debat, por nga ana tjetër ekspertët thonë se ende nuk është provuar efektshmëria e këtij ilaçi. Ju çfarë mendoni? A duhet përdorur ky ilaç? Sa i përket hidroksiklorokinës, është akoma një medikament që është në testime sipër. Të dhënat paraprakë tregojnë që ka qenë e efektshme sa i përket fazës së parë dhe dytë të trajtimit të COVID-19-s, ndërkohë që priten të dhëna më solide, ose më saktë të dhëna granulare, sa i përket mbledhjes së të dhëna përfundimtare për të arritur një përfundim në lidhje me efektshmërinë e këtij medikamenti përkundër COVID-19-s. Zoti Masniku, s'më mbetet gjë tjetër veçse t'ju falenderoj për këtë intervistë për Zërin e Amerikës. Faleminderit juve dhe ditë të mbarë. Vazhdojmë me njoftime të tjera. Në Shqipëri, Komisioni Parlamentar i Ligjeve miratoi kërkesën e qeverisë për të shtyrë edhe 2 muaj gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Zëvendës ministre e Shëndetësisë Mira Rakacolli e motivoi këtë kërkesë me faktin se lehtësimi i masave shtrënguese mund të shoqërohet me një rritje të rasteve. Deri tani në Shqipëri janë 609 të prekur, ndërsa ditët e fundit 2 vatrat e reja në Krujë dhe në Laç po dominojnë numrin e rasteve të reja. Parlamenti shqiptar pritet të përgjigjet pozitivisht kërkesës së qeverisë për të shtyrë deri në muajin qershor gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Në mbledhjen e zhvilluar përmes një videokonference, Komisioni Parlamentar i Ligjeve miratoi sot kërkesën, pasi përfaqësuesit e qeverisë shpjeguan se vijimi i gjendjes së emergjencës jo vetëm do të ndihmonte për të mbajtur në kontroll përhapjen e epidemisë, por dhe do i lejonte qeverisë të ndërmerrte masat më njëhershme, duke qenë se, siç shpjegoi zëvendës ministre e Shëndetësisë Mira Rakacolli, me lehtësimin e masave shtrënguese. Specialistët tanë presin që të ketë një numër të rasteve të shtruara, sepse një pjesë e njerëzve që janë nëpër shtëpia janë asimptomatik dhe dalja e tyre natyrisht do të krijojë kontaktin me më shumë njerëz, do të krijojë kushte që këto të rriten. Aktualisht në të gjithë vendin numërohen 609 raste, por shqetësues shfaqet shpërthimi në 3 ditët e fundit i 2 vatrave në Krujë dhe Laç, që duket se mburimin të një sipërmarrje fasonerisë. Nga të 25 rastet e sotme, që të gjitha janë në këto 2 qytete. Ritmi i rasteve të reja ka shënuar sërish ngjitje, por për drejtoreshën e Institutit të Shëndetit Publik Albana Fico. Pavarësisht luhatjes së numrave ditor të zbulimit të barcëve të virusit apo të smurëve të tij, situata është një lloj e kontrolluar. Treguesi i vërtet është numri i të shtruarve në spitale, që vazhdon të mbetet në shifra të qëndrueshme. Deri me ditën e sotme, në të 2 spitalet e Tiranës ku trajtohen të sëmurët janë të shtruar 40 pacientë, numri më i ulët që prej gati një muaj, për tyre 5 janë në gjendje të rëndë shëndetësore dhe 5 të tjerë po ashtu në terapi intensive. Për herë të parë që nga fillimi i epidemisë në kryeqytet nuk janë shënuar të infektuar të rinj,
Megjithatë, Tirana mbetet qyteti me numrin më të madh të prekurve, 253 raste ose 41% e totalit, e ndjekur nga Shkodra me 99 raste dhe Durrësi me 42 të infektuar. Me rastet e sotme, Kruja bëhet zona e 4 në vend për nga numri i personave me koronavirus, në total 40 të prekur. Vion ndërkohë të rritet me shifra të qëndrueshme numri i të shëruarve, i cili ka shkuar në 345. Kjo shifër është ndjeshëm më e lartë se ajo e të prekurve aktiv, 238 persona deri mes ditën e sotme. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Autoritetet në Kosovë thanë se një grua shtatzan nga komuna e Gjakovës, e lindur në vitin 1980, ndroi jetë mëngjesin e së martës në klinikën infektive në Prishtinë. E diagnostikuar me COVID-19, ajo po trajtohej që nga 15 prilli në këtë klinikë. Vdekja e saj e çon në 16 numrin e viktimave të koronavirusit në Kosovë. Në klinikën infektive, aktualisht po trajtohen 55 pacient të infektuar, nga të cilët sipas mjekëve 42 raste janë në gjendje të qëndrueshme, 12 raste janë në trajtim me oksigjenoterapi dhe një është në gjendje të rëndë me ventilim mekanik. Deri të hënën mbrëma, në Kosovë janë konfirmuar 598 raste, ndërsa 123 janë shpallur të shëruar. Qyteti me numrin më të madh të prekurve është Ferizaj me 90 persona, pasuar nga Malisheva me 70 dhe Prishtina me 65. Kosova po përballet me krizë politike me gjendjen e krijuar pas rrëzimit të qeverisë së kryeministrit Albin Kurti, i cili është kritikuar për përkeqësinë të marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara. Analistët në Prishtinë thonë se Kosova duhet krijojë hapësirë për rifillimin e bisedimeve me Serbinë dhe të përqendrohet në ruajtjen e marrëdhënieve me aleatët e saj kryesor. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Që nga rrëzimi i qeverisë së Kosovës më 25 mars janë hapur debatet se cila është rrugdalja nga situata krijuar, zgjedhjet e reja apo formimi një qeverie të re. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka kërkuar 4 herë me radhë kryeministrin në detyrë Albin Kurti, një herë është kryetari i lëvizjes vetëvendosje, që të propozojë emrin për mandatarin e ri, ndërsa ka paralajmëruar se do të hedhë hapat kushtetues për të mundsuar formimin e qeverisë së re. Lëvizja vetëvendosje po kërkon që vendi të shkojë në zgjedhje pas kalimit të pandemisë, ndërsa të gjitha partitë tjera politike kërkojnë që të formojë një qeveri e re dhe të shmangë zgjedhjet e reja. Lidhja aktuale është shprehur e gatshme që të marrë mandatin, siç thuhet, pas krijimit të rrethanave kushtetuese, ndërsa ka paralajmëruar heqjen e reciprocitetit ndaj Serbisë për t'i hapur rrugë bisedimeve sipas kërkesave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Analistët në Prishtinë thonë se Kosova duhet të krijojë hapësirë për rifillimin e bisedimeve me Serbinë dhe të përqendrohet në ruajtjen e ndërtimin e qeverie gjithëpërfshirëse, e cila do të përfshijë edhe individ nga jashtë suazave politike apo suazave partijake, dhe kjo do të jetë kyçe për përmirësimin e marrëdhënieve të cilat tani me të vërtetë janë shumë të dëmtuara. Kemi parë edhe deklaratën e zotit Grenell dje, e cila ka qenë shumë e drejtë për drejtë, ne të brendshme dhe t'i hedhim ato në arenën ndërkombëtare dhe të justifikojmë dështimet e cilat i kemi brenda këtu. Sipas gjitha gjasave, duke parë edhe lëvizjet të cilat janë duke bërë prej partive të tjera politike, mund të kemi shumë shpejt gjatë javës një qeveri e re, e cila do të ketë një qasje më të hapur dhe më pranuese ndaj sugjerimeve të cilat eventualisht mund bëhen prej Shtetit Bashkuar të Amerikës, mirë po që duke besuar që kjo asnjëherë nuk do të shkojë në dëm të vetë shtetit të Kosovës. Kryeministri në detyrë i Kosovës, Albin Kurti, ka ritheksuar sërish bindjen e tij dje gjatë një bashkëbisedimi të organizuar nga Press Club Concordia me Selina Vjen, se presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe ai i Serbisë Aleksandar Vučić kanë një ujdi për shkëmbim territorësh. Ai tha se kjo është diskutuar gjatë bisedimeve të ndërmjetësuara nga ish shefja politikës jashtme të Bashkimit Evropian Federica Mogherini dhe se mund të jetë që zoti Grenell është që orientuar nga presidenti Thaçi, por mbase është tunduar po ashtu që të përfitoj pikë politike për të zgjidhur një konflikt një shekullor, ka thënë zoti Kurti. Ambasadori Richard Grenell, i dërguar i posaçëm i presidentit Donald Trump për bisedimet e paqes Kosovë-Serbi, hodhi sërish poshtë të ketë biseduar me çdo qoftë për mundësinë e shkëmbimit të territoreve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë.
Analisti Ilir Brahimi thotë se Kosova duhet të ruajë marrëdhëniet me aleatët, posaçërisht me Shtetet e Bashkuara, të cilat sipas tij janë jetike për vendin. Tani për tani kemi një administratë republikane, e cila e kemi thënë disa herë që nuk është tipike, e ka një qasje shumë tjetër nga çdo administratë e cilën e kemi pasur në të kaluarën, mirë po këtë ne nuk mund ta determinojmë këtu në Kosovë. Atë kanë zgjedhur populli amerikan dhe ajo administratë ka vendosur ta ketë këtë qasje. Ne si shteti i vogël i varur 100% nga Shtetet e Bashkuara duhet i përshtatemi kësaj administrate dhe jo të marrim qëndrimet tona ideologjike për të pasur një qëndrim zyrtar ndaj administratës amerikane në këtë rast. Analisti Albert Krasniqi thotë se në përgjithësi kohëve të fundit Kosova ka pasur një politikë të jashtme të pabashkërenduar ndërmjet udhëhecëve të institucioneve, gjë që sipas tij ka dëmtuar marrëdhëniet me vendet mike. Më shumë se sa Kosovës do t'ju bëj dëm së pari vetë këtyre partive politike cilat kanë sjellje të tilla, për shkak se në përgjithësi qytetarët e Kosovës nuk është që tolerojnë një sjellje të tillë në kundërshtim me politikat e SBA-s, duke ditur rolin e tyre në gjithë procesin edhe të shpalljes pavarësisë, por edhe të konsolidimit të mëtejmë të shtetit të Kosovës. Analistët thonë se duhet të krijohet një mirëbesim ndërmjet institucioneve të Kosovës dhe aleatëve të saj përballë sfidës së bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Për Zërin e Amerikës, Leonard Sheu, Prishtinë. Italia ka ndërmarrë hapat e parë drejt dhënies fundit të izolimit të vendit dhe ende është e paqartë se si do të rezultojë kjo fazë e re. Qeveria italiane ka filluar të lejojë rihapjen e disa bizneseve, por hapat e parë nuk t'i japin përshtypjen e një rikthimi të qetë në normalitet. Për javë të tëra të vetëm njerëz jashtë shtëpisë ishin ata që prisin me durim për të blerë ushqime dhe zerzevate si në këtë treg. Në rrugë shiheshin autobusët e boshatisur, disa njerëz që shëtisin qend dhe policia që kontrollonte shoferët. Megjithatë, bare, hotele e madje dhe muzeumet zakonisht të zhurmshme të Vatikanit janë ende të mbyllura, ndërsa pompat e benzinës janë me vetëshërbim. Por gradualisht, Italia e drojtur, por me padurim, po shkon drejt një kthimi në normalitet. Disa lloje biznesesh po rihapen, sikurse ky dyqan në qendër të Romës. Në qytet po vazhdojnë përgatitjet për sigurinë e klientëve dhe punonjësve. Njerëzit këtu janë të kënaqur që po i rikthehen punës. Tanto contenti. Jemi shumë të lumtur që po i rikthehemi sadopak normalitetit, po përpiqemi, kemi besim te klientët dhe jemi në pritje të tyre. Con fiducia. Jashtë një dyqani për pajisje zyrash, Antonio thotë se jeta duhet të vazhdojë dhe se njerëzit nuk mund të rrinë të mbyllur gjithmonë. Sempre con le dovute cautele. Disa shërbime thelbësore duhet të hapen ose përndryshe gjithçka ndalon. Duhet patur kujdes me maska, dureza dhe distancim fizik, që njerëzit po e bëjnë. Emanuela thotë se kishte të vështirë mbylljen e dyqanit të saj të vogël ku shet rroba për fëmijë. È una sensazione un po' surreale. Është një ndjenjë surreale sepse ka pak njerëz përreth, por ne duhet të rifillojmë përsëri, herët apo vonë. Però, insomma, dobbiamo ripartire prima o poi. Ardhja e pranverës duket si një rilindje për romakët, ndërsa njerëzit po ndrojnë të shkojnë në plazhe, por pavarësisht motit të mirë, këto ëndra për momentin janë larg realitetit. Pavarësisht zbutjes së kufizimeve për disa dyqane, vendi mbetet izoluar, ndërsa rrugët dhe sheshet e Romës vazhdojnë të jenë të boshatisura. Italianët po tregohen të kujdesshëm rreth fazës së dytë dhe hapjes graduale të bizneseve. Ata janë shumë të vetëdijshëm se numri i vdekjeve dhe infeksioneve të reja mbetet i lartë. Do të flasim tani për një shofer taksie dhe 2 pronarë të një dyqani të vogël në qytetin e New Yorkut, ndërsa qyteti i tyre lufton me pandeminë dhe popullsisë i kërkohet të qëndrojë brenda, atyre u duhet të punojnë për të siguruar jetesën e familjeve, por ata e ndjejnë gjithashtu se duhet të ndihmojnë edhe të tjerët që të kenë ushqim në tryezë apo individët që e kanë të domosdoshme të shkojnë çdo ditë në punë. Para përhapjes së koronavirusit, qyteti më i zhurmshëm i Amerikës jetonte në lartësinë e tij, por pandemia ndaloi gjithçka. Nikolaj Hent, shofer taksie që vazhdon të punojë në rrugët e broshatisura, në kërkim të pak individëve që kanë nevojë televizin. I used to have like 20 plus customers a day. Now I have. Para kësaj kisha mbi 20 klientë në ditë. Tani kam 5 apo 6. Më parë fitoja $300 më shumë në ditë, ndërsa tani jam me fat nëse bëj $100. 63 vjeçari ka mbi 30 vjet që punon si shofer taksie.
Këto ditë ati duhet të pres në orë të tëra që të gjejë një klient. Por ai di se tek spitali Mount Sinai ka shanse për të gjetur klient. Hospital workers they change at Turni i punuesve të spitalit mbaron mes orës 7 dhe 8 të darkës. Pasi mbaron këto udhime të fundit, jam në fat nëse gjej një apo dy klient. Pastaj nuk ka arsye të qëndrosh në rrugë sepse nuk ka njerëj. on 59th Street. Trafiku legjendar i qytetit është zhdukur, ndërsa nuk ka punonjës që shkojnë në zyra, apo njerëz që kthehen nga ndeshje sportive apo aktivitete të tjera. Por ai thotë se i duhet të ushqej familjen dhe nuk mund të pres për qeverinë sepse nuk e di se kur mund të ndihmojë. Ndryshe nga Hend, vëllezërit Batista nuk e dinin sa rëndësishëm ishte dyqani i tyre për lagjen, derisa gjithçka filloi të mbyllej. There was a man that called us. Ditë më parë kur gjithçka ishte e mbyllur, na mori që kishte nevojë për ushqime, kështu që ne vendosim, edhe po të ishim të mbyllur, do të gatuanim ushqime për të. Në qytetin e New Yorkut, dyqanet e vogla që quhen bodegas, kanë luajtur rëndësi për blerësit që nga ilaçi i enve e deri tek ushqimet. Dikur vinin shumë njerëz, tani është bërë qytet fantazm. Punonësit nga bizneset apo zyrat pranë nesh vinin të blinin këtu, vinin për të ngrënë mëngjes apo drek, ta klient nuk vinë më. Dy vëllezërit thonë se edhe pse klientela e tyre është ulur me rreth 40%, ata kur nuk janë djerë më afër komunitetit të tyre. Disa ditë para fillimit të Ramazanit, muajit të agjërimit, bota islame po ndeshet me sfidat e pandemisë. Distancimi fizik bie ndesh me rritjet e shenjta fetare të lutjeve në grupe dhe darkave me rastin e Ramazanit. Muaji më i shenjtë i fesë islame shoqërohet me mbledhje të mëdha familjare dhe të komuniteteve, reflektim, bamirësi dhe lutje. Por duke marrë parasysh xhamitë e mbyllura, masat kufizuese ndaj koronavirusit dhe ndalimi i lutjeve në mas, rreth 1.8 miliard musliman po përballen me një Ramazan si kur më parë. Në të gjithë botën muslimane, pandemia ka krijuar nivele të reja ankthi përpara muajit të agjerimit, i cili fillon rreth datës 23 prill. أنا سويت مصلى الآن في بيتي جمعت عيالي. Krijuam një vend të lutjes në shtëpinë time, i mblodha djemtë e mi dhe krijuam një vend për lutjet gjatë muajit të Ramazanit. Kjo u bë për të parandaluar sëmundjen dhe përhapjen e pandemisë. Në Jordani, si në shumë vende të tjera arabe, qeveria ka njoftuar se cilat ritualet të kufizuara të Ramazanit do të lejohen. Për miliona musliman, kjo tashmë është një situatë shumë ndryshe se më parë. Në Kairo, një qytet me 23 milion banor që normalisht nuk fle kurrë, koronavirusi ka shkaktuar pasoja të mëdha. Gjatë Ramazanit zakonisht shitësit e rrugëve në kryeqytetin egjiptian mbushin tezgat e tyre me hurma të thata, kajsia dhe fruta të tjera të ëmbla për të prishur agjërimin, ndërsa muret e ndërtesave të qytetit zbukurohen me fener tradicional. Por këtë vit autoritetet kanë vendosur masa të forta kufizuese duke ndaluar të gjitha aktivitetet në mbrëmje, përfshirë lutjet dhe aktivitetet shoqërore, kështu që shumë banor nuk e shohin të arsyeshme blerjen e fenerëve. Në një pandemi si kjo, gjëja e parë që ne duhet të bëjmë është të lutemi për faljen nga Zoti dhe për qetësi. Ne nuk duhet të largohemi nga kjo zonë. Ramazani, muaji i agjerimit dhe bamirësisë për muslimanët, është festa fetare e radhës që ndikohet nga pandemia e koronavirusit. Këtu e përfundojmë ditarin për sonde, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit, zëriamerikës.com dhe në Facebook. Mirupafshim.